Në kuadër të manifestimit Vera e Shkupit 2016, u mbajt ekspozita e parë promovuese e skulpturave të titulluar Ilirikumi nga profesori Xhelel Rufati. Ai është motivuar nga traditat kulturore të marra nga folklori, tradita nga kultura e hershme ilire, dardane, pelazge, si dhe nga periuda e hershme greke. Kjo ekspozit u mbajt e ejten tek saloni ekspozues Stacioni Vogël. Për të plotësuar rëtëresi idin skulpturale, a i kishte përdor material të ndryshëm nga metali, qelqi, druri e tjerë. Profesori Xhelel tha se është mjafti kënaqur nga kjo ekspozit dhe se miqtë e ti asnjëherë nuk e lën vetëm dhe mbështesin vazhdimisht. Kam me prijardhje nga Reka e Epërme, një fshat shumë i vogël, i cili ka tradita mjaft lashta, kulturore dhe artistike, gjë që vetë ky teren është specifik. Dhe ky teren na mundson neve që të kemi edhe krijues të mirë, edhe të kemi edhe artistë të cilët mund të prezentohemi me vlera dhe me vepra artistike. Piktori Reshat Ahmeti theksoi rëndësinë e kësaj ekspozite duke thënë se Xhelel Rufati ka stil të veçantë të cilin e shpreh me anë të skulpturave. Sonde është një rast unik, shifet ekspozita e skulptorit, pra ne kemi janë raste të ralla kur kemi ekspozitë skulptore, me qenë se si medium është medium jashtëzakonisht i vështirë. Pra sot kemi një skulptor i cili din të shfizone materialet të ndryshme, pra përdorën metalin, gurin, e kështu më radhë. Si bazë, motiv e ka traditën kombëtare. Në këtë ekspozit nuk munguan edhe ardashës që theksojnë se janë impresionuar dhe kanë pëlqyer veprat e skulptorit Xhelel Rufati.